Ndua një koment edhe për aspektin politik të Sali Berishës. Ky fundit ka thënë që mos bindja civile do të vazhdoj. A do mundet Sali Berisha ta mbaj gjallë frymën opozitare, apo izolimi i ti në shtëpi do të thotë dhe izolimi i ti politik? Çfarë si e shef zotin Berisha gjatë vitit të ardhshëm? Po tash nëse e interpretoj politikisht, tamam të gjitha ta njëllë të cilët hy në procesin e drejtësis me, po themi, me paragjykim se institucionet po krynë punën e duhur. Mendoj që është krijon një atmosferë të kundërt. Cila është atmosfera kundërt? Varësi se si sillet Sali Berisha, militantët kërkojnë prej ti o frymëzim o martirizim. Frymëzimi dhe martirizimi janë dy pika që do i shkojnë Sali Berishës në këtë moment, dhe aty do të vendoset se sa i fort është fuqia e liderit, ose fuqia e liderit të leadershipit e Berishës, se kush ma shumë frymëzon elektoratin. Martirizimi ti, dhe më thonë, mos dëgjushmëria deri në fund e sistemit drejtësisë dhe shkurja në burg, si padrejtësi politike që në një farë mënyre mund të interpretohet të militantët berishist. Dhe nga ana tjetër, nëse nuk bëhet një analizë mirë politike, ky veprim për martirizim mund të kthehet edhe bumerang, për arsye se njerëzit ndoshta janë të lodhur nga një mënyrë rezistencës, e cila, me thënë drejtën, i ka po themi, e ka pamjeve në viteve të fillim të këti shekulli. Unë konsideroj që duhet bëhet analiza mirë se çfarë don Berisha me militantët berishist, me strukturën e re politike dhe me e cila po krijohet, dhe njëkohësisht po ndërtohet ndoshta edhe një opozitarizëm i cili ndoshta do t'i ndihmonte fort një pushteti 10-vjeçar të Edi Ramës. Megjithatë, kjo don analizë. Nëse don analizën, unë e bëra një lloj interpretimi se çfarë do të duhej të vendosin në kandar të djathët dhe opozitarët. Por ajo që mund të them është analiza ime tregon se Berisha e ka një moshë caktuar dhe duhet ta kërkoj leadershipin e të djathtës dikun tjetër.